Mirdita, atëherë në videon e radhës sot do kisha dëshirë që të drejtohem të gjithë klientëve blerës sot në Republikën e Shqipërisë, të cilët i drejtohen Tiranës dhe kanë dëshirë që të jenë banorë dhe të kenë nga një shtëpi, qoftë e First Buyer si blerës së parë në Tiranë, duke i njoftuar se tashmë zonat të cilat janë të preferuar dhe zonat të cilat juve keni mundësi të mbuloni nga ana financiare, qoftë edhe me kredi, ju lutem që të drejtoni në periferitë siç është Astiri, Bulevardi i Ri, zona e Kamzës. Sot besoj se plotësojnë gjitha kushtet për një apartament që secili mund t'i drejtohet kompanisë Bilion Gjenxhi Grup Real për blerje. Gjithashtu ju them me dashamirësinë më të madhe, duke ju shpjeguar që me fondet të cilat juve keni për të investuar, duhet të drejtoni edhe zonës së Paskuqanit, ku është një zonë sot në zhvillim, ku një pjesë e madhe e gjitha institucionet do jenë në Bulevardin e Ri, ku një pjesë e madhe e gjithë kërkesat tona sot po vjen për zonën e Paskuqanit, dhe ju them sepse ka një zhvillim, do ketë një rregull urbanistik të ri, të cilën pritet shpejt të vetë në përdorim dhe të bëhet në zbatim duke llogarit hapjen e rrugëve dhe hapjen e trafikut, të cilat disa rrugë vërtet janë të ngushta sot. Gjithashtu nuk lëm pa përmend edhe freskun, i cili një pjesë e madhe sot është akoma e përballueshme për të gjithë ata të cilët thash do të drejtohen dhe të jenë first buyers dhe parë për blerës së parë për shtëpinë. Gjithashtu edhe investitorëve, në qoftë se janë të interesuar, ne kemi apartamente me shumë leverdi clearingu, të cilat sot janë vërtet quhen okazion në tregun që është sot. Atëherë, siç ju kam shpjeguar edhe herë të tjera, në rregullin e përllogaritjeve të blerëve të sot në Republikën e Shqipërisë është e papërballueshme për një pjesë të madhe të blenë brenda unazës së vjetër, në qendër, në kulla dhe këto. Prandaj ju lutem, përpara se të vendosni të bleni, çdo klient drejtori i kompanisë tonë Bilion Gjenxhi Grup Real Estate Investime, pranë kullat Binjake, qendër Tiranë, dhe ju premtoj se do gjani një asistencë, do gjani një lloj që quhet shpjegim totalisht në lidhje me financimin që do të bani, kredin që do të merrni dhe investimin që do të bani në të ardhmen. Ju përshëndes dhe ngelemi në vitin e radhës. Ju përshëndes.